I arestuar 5 muaj më parë, Nelson Hysa, 35 vjeq, kampioni vlaznis që u akuzuar për përfshirë në grupin kriminal të bajreve, është i ruar nga qelia. Gjukata e rejthit gjysor Shkodër i ka ndryshuar masën e siguris, duke e lën në arest shtëpije. Qështja që i përkiste krimeve të rënda, e ka dërguar atë në gjukatën e shkodrës, pas shpallës së mos kompetencës e saj, për vepër penale për të cilin akuzohet Hysa, mbi boksirën e shpallur 18 herë kampion në Shqipëri, rëndon vetëm akuza e trukimit të ndesheve dhe i është hequr akuza për grup të strukturuar kriminal. Të një mas, në gjukata ka dhënë edhe për armir grimaj. Më herë gjukata krimeve të rënda, e la në masën e sigurisë burg 35 vjeqarin për akuzën e grupit të strukturuar, por pas apelimit të vendimit dhe këthimit të qështis në shkodër, gjukata la në arrest të pje. I shpallur në kërkim prej shtatorit të 2018-ës, Nelson Hysa u arrestua në operacionin Oazi, në 9 mars 2019, në një banes të marme qerat të Komuna e Parisit, ku ju sekuestrua edhe një makin tibë BMW Seria 5 me akuzën e grupit të strukturuar kriminal pas pasmisis që a i kishte me bajerit e shkodrës. Më heret a i ka shpëtuar vetëm një atentati në 6 maj 2017, ku qëllua me dy plumba.